Lajmi i tronditës nga shkencëtarët. Në një të ardhme, në këtë kontinent nuk do të ekzistojë më sina e dimrit. Një grup shkencëtarësh kanë arritur në përfundimin se shumë shpejt në Australi nuk do të ketë më dimër. Pas studimeve klimaterike të realizuara, prej tyre u arrit në përfundimin se në vitin 2050 nuk do të ekzistojë më sina e dimrit për këtë kontinent. Ky lajm u njoftua nga studiuesi Geoff në një konferencë për shtyp, i cili sqaroi se pas 30 vitesh Australia do të ketë vetëm vjesht, pranverë dhe një periudhë shumë të gjatë vere, të cilën ata e kanë quajtur vera e re, ku temperaturat pritet t'i kalojnë 40 gradët. Këto ndryshime klimaterike pritet të ndryshojnë në mënyrë drastike edhe jetesën në tokë, duke sjell rreziqe të paimagjinueshme. Shkencëtarët kanë arritur në këtë përfundim pasi kanë studiuar informacionet shkencëtore dhe të dhënat meteorologjike të 10 viteve të fundit.